Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Të nderuar shikues, Allahu na falënderojm paqja dhe bekimi qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shërimi i radhës ka të bën me një fenomen negativ dhe një dëshirë të flakë që kanë shqiptarët, ajo është dashuria për armë. I themi pistoleta, alltia nuk të bën burr. Dhe kjo është një dëshirë bile bile në një prej emisioneve këtu në Maqedoni. Njëri prej këtyre komshive tanë tallej me një dasëm të shqiptarëve ku ata do thot nxjernin me alltitë e tyre rafale të ndryshme. Normalisht se arma të shqiptarët është një gjë me vlerë dhe me peshë. Por ajo që është rregull, arma i duhet njerëzit kur është në zor. I duhet njerëzit për luftë, për të shiruar veten dhe vendin nga okupatori dhe nga kthetra e zullumqarit. E asesi për të gjujt në ajër, që fatkesisht është shprehi të shqiptarët, e marin alltin, e mbushin me fishek me pare, edhe gjujt në ajër, bam, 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 bam. Për të shprej gëzimin e vetë. Kjo është humbje e pasurisë kot, andaj Allahu dhe Gjellar thot, o la të bedhiru të bedhira, mos e argjoni pasurin kot. Nëse e merë alltin, apo pushkon, shko në vende ku gjuhet në nishan, edhe stërvit e vetën tënde. Ose bënë pjesë ndo një klubit edhe merë dhe më në mirë profesionale bënë një shangji i mirë. Kjo vlenë, ama të marisht i alti edhe të marisht në koke me te të regojsh të ti je gangster, apo je trim, apo je patriot, apo je komandant, apo nofka të lejlëshme, ja. Kjo nuk është kulturë e muslimonit, nuk është kulturë edhe shqiptarit. Bire ju e dini të gjithë të nërëshikua se alti në burat as gruja s'ka leju të adinë. Dhe adi që ka marrë vesh gruja që ka u buri alti, ka shku edhe e ka shita apo e ka dërzu. E jo ti të më në shku këdhe plus të veshësh dhe më thonë një këmish të ngusht që të shifet se ki alti me vete. E pas taj fatkesisht vjen shejtani e të ashton nervozën edhe të ashton dhe më thonë mlefin edhe të e merë guzimin ma të alti dhe se të mbrosh nderin, pasurin, vendin, vatanin, shkon edhe e vret vlaun tanë. Edhe na jemi dëshmitar të shumë rasteve të vëllave rastes për shkak se përdorin alltin njerëzit që nuk kanë nevojë për të, ose të vrasin se pa dëshirueshme në përdarsma apo në ahengje të ndryshme për shkak se marrin allti ata që s'din me përdor alltin. Edhe tek armë në përgjithësi është një rregull gjeneral, gabimi i parë është edhe i fundit. Andaj ti pa shansa me bë gabim dytit. Pra shkak do thot nuk është edukat, nuk është kultur, nuk është normale që na të kemi armë vete, dihet domethën, edhe arma është me leje speciale, përdoret domethën për nevoja speciale. Nëse je dashamir, se normal secili ka hobi dhe pasion të veta, bënu antar një klubit, shko, bën nishanxhi i mirë, gjuj në nishan, merr pjesë në për olimpiadën, për gara të ndryshme, edhe ja vlen për ndryshe, kjo nuk është domethën e dobishme dhe ka pasoja të rrezikshme për popullin tonë në përgjithësi. Andaj elusim Allahut na ruan nga sherri, domethën i përdorimit të armëve prej të miturve, prej fëmijëve, e ndodh gjakdedhja dhe vllavrasja, na ruan prej këtij sherri, e të na bën të mendojmë që kur të kenë nevojë ta përdorin atëherë kur duhet, edhe si duhet, jo në këtë formë që fatkesisht një pjesë e të rive si ka padai, domethën e përdorin edhe mundohen të rregojnë me të burni. Para mendo paradoksin, shkollë shkojnë me armë. Ja të rëgjën armën profesorit, arsimtarit, që mas prindit është ma meritori për armërin e ti. Pa dyshep se kjo gjë e ullët, nuk duhet jetë pjesë e edukatës dhe kulturës tonë dhe të fëmijëve tonë. Zotin arrujt për këtyre fenomeneve negative, në dhashtë hejrin, të mirën, barësin, dë njërë, në hretë, zotin shpulevët, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.